Sigur, sa sigur se u bëj Florin, se thashë janë të Florin dhe kanë të bëjë me mylu. Sepse nuk kanë frymë. Se jeft këtë gjë kështu. Sepse se akuzoi unë, por që kanë bërë biznes, një ministre në është investitore strategjike. Këtë dje ka pranuar vetë ministri. Mor zotri, dhe nuk ishte investitore strategjike para se të bëjë ministri. Para një, u bë pas një ministër. Jo, jo, i sekonse. Po ja pra, s'ke informacion, prandaj e thua këtë gjë. S'ke informacion fare. Që u bë ministri investitore strategjike pas u bë ministri. E ke gabim këtë gjë. E para njëherë duhet kuptosh që jetojmë në kapitalizëm. Dhe në kapitalizëm çdo njeri është i lirë të bëjë aktivitet privat. Jo, jo, se s'ka lidhje ministra me vizitorin strategjik, ose ngatro. Po pra, është shoqi. Ish deputeti PS-s. Nuk është një rast me ai është deputeti. Ai është deputeti PS-s, është biznesmen që në vitin 90. Biznesmen e tjerë që ka pasur shoqë di. Kështu që mos e ka bërë gjë. E di çfarë biznesi ka pasur. Mos e njëjtën as ka pasur gjë. E dyta, ka lidhur me vetë me të që duhet të kuptosh në rrimin e investitorëve strategjik. Dhe çfarë mori nga investitori strategjik? Po flas, duhet të kesh informacion që nuk e ke, që janë të pota kishë spaga për ministrin për shkelje. Po nuk e ke informacionin, edhe thjesht e lëshon dhe e përdor për konsum. Unë e kuptoj që e përdor opozita se i duhet, po jo ju e kupton. Ju duhet të kishit çik më shumë informacion. Por spak s'është për këtë punë. Po çfarë është spak? E di po çfarë është spak? Është në spak, po është për një front ushtrisë. Pronat e ushtrisë që i dha dhënë privat. Nëse nuk e jep ministrin e mbrojtjes por në privat. Edhe për një përdorim të ekonomisë, nëse do ta dish. E ka dhënë kundër ligjit. Nëse do ta dish. E jep ministrin e ekonomisë spaku, do shoh. Po tash leta thot spaku këtë jashtë bëj shojm konform ligjit. Po është kjo një dashje ligjit. Nëse një dashje ti përmendë, ti përmendë juaj që Flori, njerëz korruptuar dhe pastaj thua spak. Dhe normalisht çdo njeri që është pa informacionin, ti ju dëgjoni, ju dëgjoni Florin, ju dëgjoni juve dhe po. Që ata shkojnë në parlament. Ju kanë bërë vjetë, ju shkojnë në parlament me veshin Ajo zonja është spak, s'ka lidhje fare me korrupsionin. Sa është ardhur në Florinë? S'ka lidhje fare me korrupsionin. Ka lidhje me veprimtarinë e saj si ministre, si ministre dhe s'është vetëm ajo, po është një grup i tërë, është një grup i tërë njerëzish që janë aty. Dhe ka lidhje me një front ushtrisë e cilën ka kaluar për investimet civile. Për këtë është spak, që të jemi të qartë për këtë gjë. Pra s'ka lidhje me qeveria juaj. S'ka lidhje me qeveria juaj spak. Jo s'është qeveria, janë dy ministri, me një përshtatje ajo që është e rëndësishme për të thënë është kjo. Që e ka theksuar dhe kryeministri në shumicën e herëve dhe vazhdojmë ta themi gjithmonë dhe kjo intereson publikut. Qëllimet për të cilat jemi nisur, politikat që kemi ndjekur në zgjidhjen e problematikave dhe halleve të njerëzve, ka qenë të drejtë apo të gabuara?